Dhe, po qojmë në këto momente, sepse do të thras një nga bashkëpunëtorët e mi Arlindin, ai na vjen me një surpriz në studio, u prek dikush në seder. Nga postimi që ne bëm, po e vendos tu mes meje dhe te emëris. Do thoni ju nga na kanë ardhur këtë lule kaq të mrekullueshme. Duken si natyrale. Apo ja, natyrale dhe të bëra me shumë dashuri. Shiko sa më rinë me mua. Dhe shënimi është ky. Fjodora dhe gjithë grupi shumë urime. Javës tjetër jam me ju ditë pas dite dhe kjo është kryeredaktori jon Iva Tiço. Faleminderit Iva. Përshëndetje. Faleminderit. Të kemi sot këtu, por e dim që do të na bashkangjitesh dhe do të jesh një tjetër aset i rëndësishëm për të patur një formulë fituese me pas ditën tonë këtu në ditë pas dite në Radio Televizionin Publik Shqiptar RTSH1HD, në Radio Tirana 2. Dhe RTSH tani, ku ju mund të na ndiqni dhe do të vazhdojmë misionin tonë, erdhi një atmosferë shumë e bukur. Mund ta mbajmë këtu zotë regjisor, mund ta mbajmë. Ja, ti do të pengojmë aty shumë mirë. Mund ta afrojmë. Ne na zbukuron pak. E tërhoqi Mariza, ku të lë Mariza, është mësuar që i sjellin lule dhe jep mua këtu. Jo, jam mësuar që kur dal natyrë vdes, kam qef që të marr erë dhe kështu jemi. Dhe janë vërtet shumë të bukura. Kthehemi tek një tjetër aset i rëndësishëm. Oh, faleminderit. Vera Santana Çomora, një kolegë me të cilën kemi punuar, kemi bashkëpunuar, kemi qenë së bashku në televizionet të ndryshme, të ftuara në panele, i kemi dhënë gazetarisë në Shqipëri, jemi përpjekur ndoshta që në fillimet e asaj që mund të konsiderohet epoka moderne e televizioneve shqiptare. Gjithçka ka nisur me televizionet e para në këtë vend, Mariza e di, por atëherë ka qenë këndonte, Santana ka qenë njeriu që ishte mbas kuintave dhe përpiqej pafund dhe prej atëherë ajo ishte e veçantë nga të tjerët, sepse kishte vendosur dhe kishte ndarë me veten e vetë që dizajni, moda, gjithçka që kishte të bënte me pamjen, me kurimin e imazhit, do të ishte ajo që do i përkiste asaj. Vjen si një bashkëpunëtore e rëndësishme në ditë pas dite, Santana Çomora, vjen me një detyr aktualisht shumë të rëndësishme, siç është kryeredaktorja në revistën e vetme që ka të bëjë me dizajnin dhe lifestyle-it dhe dekorit në Shqipëri, siç është revista Living, dhe kënaqësi e madhe që do të kemi këtu dhe që do të kesh dhe ti pjesën tënde dhe rolin tënd në ditë pas dite. Është bukur atë pjesën si ku prisja momentin që të paktën ato shkëndija që kisha brenda vetes se ti transmetoja diku. Dhe ishte pikërisht revista Living që para 9 vitesh startoi me një koncept ndryshe, komplet ndryshe nga gjitha formatet e tjera që i kishim mësuar të shikonim. Është një revistë që normalisht më ka dhënë shumë. Jam njohur me shumë personazhe të rëndësishëm, kemi bashkëpunuar jashtëzakonisht, kemi bërë editoriale dhe kopertina të jashtëzakonshme. Revista Living mbetet e sot e kësaj dite një nga revistat më të rëndësishme në vend, sepse solli një frym tjetër. Një frym tjetër mund të patë nga ana gazetarese do ta quaj edhe një frym e cila ka lidhje me pjesën e faktit që jo vetëm fotot janë të rëndësishme në një revistë, plas përgjithësi për gjitha revistat, por edhe përmbajtja, kontenti që ti ke, është shumë rëndësishme që brenda saj të kesh dhe të dish të lexosh. Domethënë, ti mund të marrësh në dorë një revistë, thjesht më pa ndodhur që me shumë revista vetëm thjesht të shletoj dhe mos kem interesin për të lexuar diçka. Ndërkohë që pra, kontenti është shumë rëndësishëm që imazhi, mënyra se si sinkronizuar shumë mirë si pjesa e përmbajtjes ashtu dhe kurimi i imazhit. Në fakt në këtë momente ne po ndjekim pikërisht disa momente se si ti vet ke tentuar që të ndikosh me imazhin dhe me stilin. Kjo ka qenë një rubrikë shumë e këndshme në 5 ditë të javës, unë tregoja se si mund të 5 ditë të ndryshme, një xhaketë mund ta veshë në 5 mënyra të ndryshme, një pelgeta se si mund t'i kombinojmë me disa fustane apo funda. Do të thonë ka qenë një dhe kemi pasur vërtet shumë njerëz që na shkruan apo më dërgonin me hashtag Santa Style. Bile estetike që kanë, bile mbajnë mend tani se u kujtuam. Sigurisht që kanë. Më thënë shkruaj Santana Style se do kujtoj sigurisht. Po pra, Santa Style, si perceptohet. Po se që vërtet kanë qenë një rubrikë që më ka mbajtur gjallë dhe pothuajse për një 9 muaj kemi punuar në Living dhe që ka qenë vërtet shumë interaktive me njerëzit. Kjo më bënte çudi sepse njerëzit më ndiqnin. Ndoshta gjë në atë në këtë moment po ndjekim edhe dy nga kopertinat që ti ke realizuar në tërë konceptin tënd të imazhit, Eva Murati. Kjo ka qenë kopertina e parë e fundit, për asë të vinte vera, domethënë, dhe ka qenë një koncept i ndërtuar për Old Hollywood, ne kemi sjellë vazhdimisht Eva Muratin në kopertinat tona për arsyet e Champions League dhe për arsyet e programit që ajo ka. Dhe unë doja ta sjellja
totalisht në një koncept tjetër, dhe Eva vërtet erdhi në një koncept tjetër. Aty e kemi pak Sofia Loren, pak old Hollywood, thua është më të morë në veç, ma ha mundja që dhe motra do. Kam, do në asilësh vajza kaq të bukur edhe kaq seksi edhe këtu në këtë panelin tonë, se shiko se çfarë hyesh, ke ndërtuar koncept. Sepse i duam njerëzit që të shohin. Me Jonën, këtu kemi bërë një editorial me kapelet, me Mimi, me Mia, e cila është një stiliste që punon fort dhe ka një dizajn të jashtëzakonshëm të kapeleve. A mundesh të na vesh me një kapele ndryshe Marizën çdo ditë? Patjetër, patjetër. Çdo ditë këtu të kemi një formë se si. Jo. Ky ka qenë një editorial pikërisht në vjesht, mbaj mend para 2-3 vitesh dhe ka qenë një kjo është pasaj është më kjo është për teenager, për pjesën e neve. Jo, në fakt i kisha edhe një pyetje për Santanën, duke qenë se një profesioniste mode është ngulur përballë meje. Unë si 18 vjeçare nuk mund ta kaloj fat bërë një pyetje. Më thuaj. Të doja të dija, moda thjesht ndiqet apo janë njerëzit të cilët e kanë vendosur? E ka vendosur Nadia në fund të sezonit do ma marri këtë vendim. Po, jo, jo, e kanë marrë. Moda thjesht ndiqet apo janë njerëzit të cilët e krijojnë atë? Modën zakonisht e krijojnë vetë njerëzit, se po ta marrësh është koncept që ata e ndërtojnë vetë, domethënë, dhe vetëm jo vetëm kësaj, por moda rrotullohet. Dhe po të shikosh trendet janë pothuajse të njëjta që janë të viteve 90, por i përsëritën. Puna është që ti të gjesh veten. Dhe unë nuk e kam më shumë me modën, por e kam me stilin. Nëse ti ke stilin tënd, e sigurt që edhe një tendencë, një nga trendet mund ta bësh tënde, por nuk është e thënë të bësh të gjithë trendet, sepse është e pamundur qoftë nga ana financiare të përballosh gjithë trendet e sezonit, dhe do flasim në ditën e vijim pikërisht për këtë. Për të ten, trende, cilat janë ngjyrat që do na hyjnë në vjesh dimër 2021. Unë mendoj që modën e bën njerëzit. Mua më ka bërë më shumë përshtypje nga Santana kur e njofta për të parë, që e njofta në këtë rast. Kjo ty kanë investuar më duket dhe prindrit, që në fillim se të kanë bërë një emër goxha të veçantë. Një emër që kjo është pak po sigurt. Për pak vetëm mendoj Santana që prindrit kishin lënë në një pasuri të madhe që janë. Duhet bërë një emision i veçantë për këtë, sepse emri mund të intrigojë. Pra, pasi të mbaroj, Santa. Santa, ok, është shkurtim. Nga pjesa sportive ka. Mos e thuj më Santa, se Santa është shkurtim dhe duket sikur është babagjysh i vitit të ri. Po, Santana më tregon. Santana, pikërisht nga... Po një dhuratë e kemi nga Santana, që të shëtë jetë, që duket edhe detaj. Kalendari jonë i veçantë dhe i bukur, këshënon datë në gjasht, për do të ndrojmë në këshu pak pe, pak pe, edhe mua, edhe Emilia nga sport. Sepse Santa nuk mundet të vi, ndoshta do të thashë do duhet një ditë të tërë për të folur. Për emrin dhe origjinën time. Ja tani sot kemi një ditë të tërë, flasim pak. Do flasim për mua. Për emrin, themi emrin pak. Emri vjen nga sporti. Kështu që ai matë smart. Gjithë ne kemi emra pak a shumë. Dhe ka qenë ja pasionuar shumë me sportin, ka qenë. Kush ekip? Brazilian. Santana. Po. E kuptove tani. Kështu që tek një pjesë ai ka qenë një mendova do të thosh nga kitaristi nga Carlos Santana, të vjetrit e të VSH-s këtu do ta njohin shumë mirë Gogo Çamorën, sepse ka qenë i pari që kante me database në atë periudhë vetëm shkrueshin të gjitha golat apo të gjitha shënimet në kampionate të ndryshme. Dhe ne i kemi të ruajtur. Ra jemi një familje që kemi ruajtur çdo gjë që nga pullat e vjetra të gjysheve të mia. Dhe pastaj për origjinën time mund të kemi mundësi të flasim një ditë tjetër. Emri dhe shoqëria. Do të flasim edhe do të flasim për shumë gjëra të tjera, por ajo që ka më të rëndësishme dhe që ne duhet t'ia themi pak a shumë teleshikuesve janë le të themi fushat kryesore dhe temat që ti do të sillësh në panelin tonë në ditët që i kemi dedikuar modës, i kemi dedikuar lifestyle-it, dekorit apo të gjithë tendencave të reja, pjesës së bukurisë. Unë do doja që në fakt, ashtu siç kam bërë në vitet më përpara, do doja shumë që të sillja risi me emra të rinj. Domethënë, këtu ka plot të rinj dhe të reja dhe njerëz që me konceptet e tyre kanë apo dhe stilist, stilist se cilët kërkojnë një aprovim apo kërkojnë një mbështetje morale edhe në pjesën e një investimi të mirë nga ana jon për të bërë të njohur. Është vetëm pjesa e Instagramit dhe atyre që e bën të mund. Ne nuk kemi sfidata në Shqipëri dhe për arsye të Covidit shumë gjëra janë pezulluar, por në pjesën e modës të gjithë kjo rinj ka pasion, ka... A mos kemi edhe më shumë se ç'duhet, sepse çdo kush ka filluar të ketë një qendrim të vetin, një kërkesë çdo artist është i veçantë ka tjetri. Duhet të bëjmë edhe pak atë ndarjen, kush ka vlerë vërtet që vërtet mund të ndikojë industrinë e modës, kush është, sepse ne kemi shumë që vijnë nga mediat sociale, siç është Kera Ferrari, një fenomen botror, apo Kim Kardashian, fenomen botror. Megjithatë, ato pas vetes së tyre. Kanë ndikim të tyre. Sigurisht dhe kanë menaxhim, profesionalizëm dhe një lloj menaxhimi. Bravo, sepse kanë grup pune që punojnë ata, nuk është se
jam vetëm dhe po dalim vetëm. Edhe një postim i saj, jam e sigur që nuk është i rastësishëm. Vetëm ne bëjmë postime për qefin ton. Dhe më thënë, a i Leo, a i Leo që shikon ti, apo a i tre vjetori i martesës dhe këndër që u diskutua, po për lagu të vëndë e shëri së të këndër. Edhe të gjithë bota, gjithë përshëndrimi i saj u përshëndrua tek pjesa e çizmave të Kiarës. Ore, ne sigurisht ishim në të zemërimi, sepse është ajo fjala që themi gjithmonë ja dhe miza në erdhi, sepse duam një program dalë, domethënë. Ai tuti. Ikante, ikante. Në çdo studio televizive ka një mizë. Po njerëz nuk mund të na mungonte. Ktu, në fakt, ashtu siç edhe e thash në fillim, do të kem fatin dhe kënaqësinë që në këtë përditshmëri të shoqërohem dhe nga katër të rinj. Ata janë Nedja, Arlindi, Nini Feshti. Më falni Nedja sepse më duhet t'i fiksoj pak mbi emrat tuaja endje, por duke qenë se jeni shumë të rinj, nuk do të jetë as problem shumë i madh që t'ju angulni ju vetë njerëzve në kokë dhe mua gjithashtu që mos guxojmë më të harroj. Jam e bindur se do jam. Ndërkohë, Nedja dhe Arlindi do të jenë pjesë Arlindi sa puna solli lule, sepse në fakt ka që shapsira, do të ndrojë njëri tjetrin ata ditë pas dite, do të jenë të përqendruar kryesisht në ato që mund të konsiderohen informacione Insta Stories, pikërisht pra çfarë gëlon në Instagram dhe çfarë janë lajmet që në fund të ditës preokupojnë të rinjt e ditëve të sotme, cilat janë ndikimet më të mëdha, cilat janë trendet më të mëdha. Dhe ju të bëni pyetje. Po. Do ishe kaq e famshme edhe para 20 vitesh me gjithë këto Instagram, se është jo. Të ka ikur, të ka. Jo, jo. Në gjithë kjo pjesa përpara ka ikur. Jo, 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 por shikon çfarë ka gjë, sepse ne kemi patur një mënyrë tjetër të ndërtuarit karrierës tonë dhe këta të rinjtë e sotëm kanë një mënyrë tjetër. Dhe ajo që mua më pëlqen dhe që her pas here është një debat shumë i madh se sa duhet jetë ajo të ndikohet pikërisht nga kjo lloj teknologjie aq e madhe, unë them që ne jemi të detyruar të ecim me ritmin e kohës dhe ta përdornim teknologjinë në funksionin tonë, dhe pse jo dhe këta të rinjtë të talentuar të kenë ndoshta një pop-up më të shpejt. Megjithatë, e kanë më të thjeshtë se ne. Ndoshta, këtu kemi prap diskutim. Nedja, Arlind, ju do të mbuloni pikërisht pjesën e showbizit, ato që farë ndodhë në Instagram, të rinjë cilat janë trendet, ju vet ju ka hapur derën në televizionin publik shqiptar, Nedja Shahini, ja nuk më lë mua regjizori ju të ngelë bajë. Po, unë kam Mandit të cilin e falenderoj me gjithë zemër, sepse Armand Vlau ka bërë një punë të jashtëzakonshme dhe kemi bërë një gjë e cila për një javë, bravo, nuk rekord nuk mund të bëj, dhe unë të falenderoj shumë. Ja, shikon. Gjithë për ty. Dhe këtë jemi tek Nedja. Po, ajo s'ka doa të thoja fillimisht, përveç kënaqësisë që jam pjesë ditë pas dite, normalisht është edhe një privilegj dhe nder. Duke qenë se jam e figura shumë me ikona le të themi të televizionit shqiptar, ndaj kam një përgjegjësi tepër të madhe. Sa i përket pjesës time në radio televizionin shqiptar, unë kam prej 2 vitesh që jam bërë pjesë e kësaj familje të madhe, fillimisht nga një audicion, dhe më pas kalova, bëra pjesë e një emisioni rinor. Aty fillimisht si paneliste, por më pas patjetër që më dhanë edhe mundësi të tjera, si për shembull moderimi, gjithashtu edhe marrja pjesë në spotet të ndryshme. Tani unë dua të kemi njëri i cili do të merret me Instagramin. Ti kur çohesh në mëngjes të hap Instagramin ton, cila është gjëja e parë që ti klikon dhe do të hapësh dhe do të kuptosh? Pra, le të themi ndërfaqjet kryesore që ndjek, çfarë të dele para? Ditë pas dite. Oh, kjo ishte. Që ka dhe diplomate. Kjo ishte shmangje nga pyetja. Kjo ishte shmangje nga pyetja tamam, por do të kemi kohë të flasim për këtë, sepse në fakt ditë pas dite është akoma shumë shpejt për të qenë fenomen. Por që shumë shpejt do jetë fenomen. Por jemi ne për ditë pas dite dhe do ta ngrejmë atë në audiencë. Mos harroni që në këto momente ju po na dëgjoni edhe në Radio Tirana 2. Shpresojmë që sot të mos ju kemi mërzitur pak a shumë duke rrëfyer për veten dhe duke ju treguar pak a shumë se çfarë do të kemi në rubrikat në vazhdim. Ndërkohë Nini Feshti është i malli Nini Feshti. Si jeni? Është një tjetër personazh i cili do të jetë pjesë e panelit tonë. Ajo në fakt, ajo tavolina aty ka të bëjë pikërisht me atë që është momenti live stream. Ne Nini do të zvendësohet her pas here edhe nga gazetarë të tjerë, do të jemi në kohë reale, në live stream, edhe në Facebook, në faqen zyrtare të Facebook,
në radio televizionin publik shqiptar. Dhe ndërkohë, njerëzit mund të interaktojnë, mund të na shkruajnë, ne jemi live çdo ditë në panelin ton, kështu që mund të na flisni dhe mund të na thoni nëse ka diçka vërtet shumë interesante. Ne do ta hapim derën për ju dhe do t'ju përfshijmë duke ju bërë pjesë të diskutimit ton. Nini, si duket? A ka ndonjë interes aktualisht në Dhe të thënë që pamja që këtu është shumë e bukur. Faleminderit. Edhe këtu ndiktu me të vërtet i bukur, nga lart. E para kjo, e dyta, interesi është shumë i madhë dhe tjetë edhe më për para vetë. Do me thënë që buja që është bërë gjatë gjithë kësaj periudhe për emisioni ditë pas dite, më besoni që bujt të tillë për emisione pas dite nuk është se kam parë shumë shpesh dhe për këtë jam shumë krenar që këta të gjithë këtu janë një grup që mua më nderojnë për sa i përket rrjeteve sociale. Ka shumë komente pozitive, jemi shumë mirë si fillim dhe besoj që thjesht dhe më mirë do bëhet. Ashtu shpresojmë. Më duket apo jam e gabuar, ndoshta jemi në një hapësirë të dytë publicitare apo ende nuk jemi gati. Më falni sepse unë nuk e kam mësuar tamam. Jemi pak më vonë. Atëherë vazhdojmë me Ninin. Nini, ndërkohë ti një nga fushat e tjera që do mbulosh së bashku me kolegët e tu dhe me kërkesën e kryeredaktores Toni Vatiç është pikërisht ajo që ka të bëjë me ngjarjet kulturore dhe me gjithçka që ka ndodhur gjatë javës. Gjithmonë çdo të hënë do të kemi një rubrikë e cila do të na njohë me një përmbledhje me kronikat, me lajmet internet. Çfarë ka pasur një gjë interesante këtë ditë, nëse ne mund ta themi që në emisionin tonë të sotëm? Nëse do flasim për shembull, nëse do e nisim nga radio televizioni shqiptar për shembull, pritet një sezon fantastik dhe është përfolur zakonisht shumë për të pjesë, qoftë për programet e reja që do të nisin, për të për ato që do ristartojnë. Nëse do të flasim pastaj për ngjarje me bujë të madhe, kemi festivale pa fund, kemi festivale... Të malër mua të lutem. Të malër mua, se kemi festivale pa fund. Jo, nuk jam marrë mundin as pak. Kemi festivale kinematografike. Do me thënë, ka pasur ngjarje të shumta, festivale i filmit Balkanik, festivali Coco Fest, kemi atë të Venecias që është duke u zhvilluar akoma, që është një nga ngjarjet më të diskutuara të momentit. Gjithashtu edhe siç e përmend edhe ti vetë, dita e shënterimit të Nën Terezës ka qenë edhe një ndër kryeqendrat e kësaj fundjave, duhet të thënë kjo. Le të themi një ndër pikat kryesore. Nini, ti edhe ti gjithashtu ke qenë pjesë e Dimension 4, apo jo? Pra vjen në këtë studio pas një përvoje pak të gjatë. Pak më të gjatë. Po. Pak më të gjatë. Në fakt unë do të thoja që domun si Mariza kanë filluar të rritem me RTS-n. Domethënë kur e kujtoj që do thoshe që un kam kënduar. Jo. Atë pres ta bëjmë më vonë. Ne të gjithë këndojmë, po thjesht nuk dim. Këndoj edhe bilesë për ja po e bëj ekskluzive këtu për festivalin e fund vitit do i them Marizës të bëjmë këngë, ha? Dakor? Një grup roku ditë pas ditë. Jo, duhet, do fitojmë, është e ditur kjo. Kush gitarë, sikush. Nini, këto janë momentet e tua në studiot e RTS-s, cilët kanë qenë temat që kryesisht ti ke diskutuar dhe ke pasur pjesë të Në fakt, gjithmonë kam pasur shumë dëshirë dhe më ka tërhequr shumë diskutimi i kulturës pop mbi të gjitha. Do me thënë, çfarë ndodh me aktualitetin, me rinin, kush janë ngjarjet e vendet. Këtu në fakt ka qenë një spektakël kuici, ka qenë një lojë e bukur televizive kjo, dhe më duhet të them që në RTS unë jam kënaqur. Edhe fakti që më rifton Fjodora Fjora, jam në krahët të Santana Çomorës, Marizës, Klajdit Lejt, më thënë nuk e di, është një ndër surprizat më të bukura që mund të më bëshë për ditë lindja. Të më për e ka, apo e kështë ka ndohë? Ska ardhur akoma, por që... Ska ardhur... Ishte për të ndohër kjo. Deri që parë për buja unë mua bet me atë mizë. Që nga në dy... Mure gruat. Më sulmoj miza. Duke se gjetëm një video shkurtër për Insta. Më duke se ma ka nisur ataj që më ka një natë, po kjo nuk ka farë në ti, se më nuk mërzita. Êshtë fyri. Farë nuk mërzita. Ka patur një histori shumë të këndshme në TVA, kur njëherë një ndër... Ti ke pasur një nga... Batutat më të bukur e ku një nga drejtuesit. Në regjizor, në të përthoshe, po. Mund të thuash dhe njerë? Doli ishte shumë e shqetësuar. Hapi derën dhe tha, ka njëri këtu tha që është i punësuar për miza? Kështu dhe ne mizat do t'i pranojmë si pjesë të jetës tonë, nuk kemi që bëjmë ndryshe. Është një pjesë e stafit. Është shumë e rëndësishme të rikthehemi tek ngjarjet kulturore, sepse siç e tha edhe Nini, kjo fundjavë ka shënuar disa momente shumë të rëndësishme për artin dhe për kulturën në Shqipëri, Coco Fest, festivale filmi, shënterimi Nën Terezës i cili përkujtohet pikërisht në ditën e sotme.
Nga 5, po sot u bë pushim sigurisht. Është 2 ditë domethënë në mënyrë është tamam festim. Po, patjetër, patjetër. Dhe do të doja që të ndihnim në këto momente pikërisht një përmbledhje të këtyre ngjarjeve artistike për të rikthyer sërish prapë në studio. Fundjava që sapo lan pas ka qenë mbushur me evente si të huaja ashtu dhe shqiptare. Festivali Coco Fest mbylli edicionin e tij dhe për këtë vit, i cili nisi më 29 gusht, duke përfunduar kështu të shtunën e 4 shtatorit. Në lupën e drejtoreshës së teatrit të Korçës Zamira Kita, ky event dhuroi dhe 10 çmime, ku më të rëndësishmit si shfaqja më e mirë apo regjia më e mirë u rëmbyen nga ferma e kafshëve dhe regjizorja Driada Dervishi, me regjinë e saj për shfaqjen teatrale Revizori. Pjesë e kastit të këtij teatri ishte edhe aktori Gentian Zenelaj, i cili u shpërblye me çmimin si aktori më i mirë. 7 net të plota argëtuan publikun duke ofruar një sër emocionesh nëpërmjet shfaqjeve të vëna në skenë. Për të mos u larguar as nga Shqipëria e arti, një tjetër festivali shumë pritur e i përfolur ishte dhe ai i filmit Balkanik, i mbajtur në Pogradec, ku çmimi për filmin më të mirë u rëmbyen nga regjizori Maqedonas Borjan Zafirovski me produksionin Efekti i lumturisë. Ndërsa ai për kinematografin më të mirë u drejtua drejt Kosovës, fal filmit Shtëpia e Agës, çmim të cilin për ta pranuar në Pogradec ishte aktori Basri Lushtaku. Nuk largohemi nga bota e kinematografisë, por thjesht ndërrojmë vendodhje për të kaluar tek një festival tjetër, ai i Venecias, i cili priti shumë emra të njohur e prodhime kinematografike me një famë ndërkombëtare. Një ndërto dhe aktoreja Kristen Stewart, e cila më shumë se sa për performancën e saj në filmin Spencer, një portretizim i princesës Diana, u komentua për veshjen e saj në tapetin e kuq, duke u cilësuar si një ndër më pak të pëlqyerat. Por ajo që rëmbeu vëmendjen e të gjithëve për mirë ishte pikërisht aktoreja Zendaya, e cila mahniti fotografët me sharmin e saj dhe zgjedhjen e aksesorit. Një varse 93 karat, e ndërtuar me gura të vegjël emerald dhe një qendërzim në formën e një gjarpri. E shtuna e fundjavës së Lampas ishte gjithashtu dhe dita e të shenjtës Nën Tereza, një shpirt i madh, një humanitare e jashtëzakonshme, e shenjtëruar nga Papa Francis i parë më 4 shtator të vitit 2016. Një figurë pavdekshme e cila ka lënë gjurmë të thella në historinë e njerëzimit për kontributin dhe ndihmën e saj, drejtuar atyre që më së shumti kanë patur nevojë për atë dorë të madhe e ndihmë me të vërtetë të shenjtë. Një jehon e madhe e cila gjithmonë do të pasohet nga dy shprehje kuptimplotë të vëra, të duash do të thotë të bësh gjëra të vogla me dashuri të madhe. Mos i prisni kryetarët, bëjini gjërat vetë, njëri për tjetrin. Këto ishin disa nga ngjarjet e momentet më të diskutuara e të rëndësishme të fundjavës, por përpara na pret një javë gjatë. E pra siç edhe pam, fundjava ka sjell një seri ngjarjesh shumë interesante, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë. Dhe në fakt, një nga momentet më të bukura dhe më interesante për të cilin mua ndoshta më erdhi pa keq që nuk pata mundësi të shkoja, po pikërisht se po punonin për të bërë gati për ditë pas dite, është Coco Fest në Korçë, një festival teatri i cili mbledh emrat më të njohur të teatrit në Shqipëri dhe që sjell vërtet edhe shfaqje shumë interesante, por jo vetëm nga Shqipëria, edhe jashtë Shqipërisë. Çfarë mund të themi për Coco Fest këtë herë nini, sepse ti ishe edhe ai që na përcolli në një farë mënyre? Vetë drejtoresha e teatrit Korçës ku dhe u mbajt Coco Festi në fakt këtë vit, Zamira Kita kishte thënë që ishte një edicion deri diku sfidues si pasojë pandemisë. Domethënë shumë shfaqje ndoshta dhe nuk janë parë nga publiku ose nuk kanë marrë të hovin që meritonin të merrnin. Gjithsesi ajo që unë doja të thoja edhe duke bërë insertin e kuptova akoma dhe më mirë është që Driada Dervishi është pikërisht regjizorja e cila fitoi çmimin e regjia më e mirë për shfaqjen e saj Revizori, që duhet thënë është një shfaqje fantastike. Ama duhet të thënë që ka fituar 2 herë, jo vetëm 1 herë, sepse çmimin, shfaqja më e mirë e mori ferma e kafshëve, që ishte po një shfaqje e regjizuar nga vetë Driada, që kështu ishte një fitore dyfisht. Coco Fest ka pasur një
audiencë dhe një publik të papar, do me thënë ka pasur një pjesëmarrje nga ana vizive të shumë dhe njerëzit janë argëtuar, siç e përmendi dhe inserti, për plot 7 net. Ka pasur 7 shfaqje të ndryshme dhe në fund të këtyre 7 shfaqjeve janë dhuruar edhe çmimet. Gentian Zenela i aktori më i mirë për rolin e tij në revizori dhe shumë momente të tjera dhe komedie të tjera. Vite që thash mos ishte më prompter. Jo, sepse nini jon ka një gjë të mirë që është shumë i përgatitur, i kanë dhënë detyrë shtëpia që duhet përgatiten mirë kur të vinë këtu, nuk ka prompter këtu, këtu gjërat i mëson. Tu edhe gafat i kapim. I kapim sepse jemi të detyruar dhe njerëz jemi, mund të pranojmë edhe ndonjë gabim, i themi ne. Në fakt jo vetëm kaq, po disa nga ngjarjet kishin të bënin me festivale filmi, i cili sapo mbyll një prej tyre për shkak të pandemisë, kuptohet, në ambiente të hapura. Dhe që gjithashtu ka zbukuruar netët e fillimit të vjeshtës në Kryqëzim. Në fakt, edhe ishte një festival i cili u anullua për shkak të pandemisë. Color Day Festival. Dhe në fakt po e prisja me shumë kënaqësi, jo më shumë për vete, si sa për fëmijët e mi, dhe unë në fakt atë pashop edhe gotën aty, Alteo, dhe thash po iknim bashkë. E kam marrë për ogur të mirë në këtë emision, sepse e di që frymëzimi im dhe arsyeja pse sfidat i marrë më me lehtësi tani dhe pa shumë ankth është pikërisht Imbir, i cili tani po më sheh dhe unë e dua shumë. Megjithatë, le të kthehemi tek emocionet që nuk na bëjnë për të qartë, le të flasim pak për filma, por Alteo është aty po më sheh, jam e bindur që po më sheh. E kuptem gjithë. Flasim edhe një herë për tema Color Day Festival është fare mirë, një temë që ne mund ta trajtojmë edhe më vonë, duke kapur pak edhe në aspektet e shëndetësisë apo qoftë edhe qoftë edhe politikave të gjitha me radhë, lidhur edhe me Covidin, me protokollin e të tëra. Gjithsesi, një festival tjetër që bëri zakonisht shumë buj edhe mblodhi njerëz të shumtë po prapë në Shqipëri, ishte Festivali i Filmit Ballkanik. Një mbajtur në Pogradec, një festival i organizuar në një nga amfiteatrot edhe hapësirat e hapura të Pogradecit, prap një audiencë shumë e madhe, një mori filmash nga Ballkani dhe duhet thënë Fjodora që në fakt ka pasur shumë filma. Pretendenci vjet nga Serbia, Maqedonia Veriut, nga Kosova kishte shumë, Kosova pati dhe një fitim si që ishte kinematografia me mirë, Shtëpia e Agës, dhe duhet thënë që në qëse do flasim pak për kinematografin që fare mirë mund të trajtojmë, edhe si një temë, do shta një ditë tjetër, duhet thënë që produksionet dhe prodhimtaria kinematografike kosovare janë të paparë. Dhe besoj se kinematografia më e mirë për Shtëpia e Agës është një trofeje mësi merituar. Në fakt, gjithnjë më tepër bashkëpunime të cilat kanë të bëjnë me kinematografinë në Shqipëri, po sjellin çmime të rëndësishme fakti që shtëpi filmike të huaj dhe shqiptare kanë bashkëpunuar dhe kanë lidhur forcat, kanë mundur të afusin kinematografinë shqiptare në disa nivele shumë të rëndësishme të kompeticioneve zyrtare. Unë gjej rastin në këto momente të përgëzoj jashtë zakonisht shumë një regjisor me origjinë shqiptare që është pjesë e Festivalit të Venecias në konkurimin zyrtar për dokumentarin më të mirë. Ai është pikërisht Roland Seco, i cili me dokumentarin e tij është pjesë e Venecias. Megjithatë, në këto momente do të shkrim në një shkëputje publicitare, do të rikthehemi pas pak në studion e RTS1HD me ditë pas dite. Mos u largoni.